Në mëngjesin shikues të dashur të Radio Televizionit të Kosovës, mirë se po takojmë sot në këtë ditë të diel tek emisioni Ditët. Gjatë këtyre minutave do t'i shoqëroj unë Kaltrina Mikushnica. Sot po e startojmë mysafirën e parë, meqenëse se jemi në muajin e tetorit, muaji i ndërgjegjësimit ndaj kancerit të gjirit. Sot në studio e kam të ftuar doktor Ilir Kurtishin, onkolog. Mirëmëngjes doktor, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, mirë se gjej. Faleminderit që ndajtët këtë kohë me neve sot, meqenëse se di se jeni shumë i ngarkuar me punën që e bëni. Është kënaqësi të shpjegojmë diçka lidhje edhe me këtë muaj, edhe është një diçka që qytetarët tonë të Kosovës ju nevojitet shumë. Sa e ndërgjegjshëm të flasim për gjithësi, sepse nuk i mjafton një muaj kësaj së mundje për të njoftuar me të për t'i parë? Po, pa tjetër. Nuk mjafton një muaj, mjafton kur nuk është bollë, po duhet vazhdohet vazhdimisht me ndërgjegjësim dhe ngritjen e vedijes, edhe pse kohët fundit kemi një ngritje në përqindje, do 2-3% do shta më shumë, se vit në vit do të rastet kur ne mund të diagnostikojmë këtë smundje në stadin më të hershme, si rezultat i një kontrole pak më të shpesh të femrave, sidomos pas moshës 40-45 vjeçare, mi po ky ndërgjegjësim duhet të vazhdojë dhe duhet bëhet një rutinore do të dhe me kampanjat në dyshme, jo vetëm gjatë muajit tetor, po gjatë gjdo dite, gjdo muaj, për gjitha llojet e këto smundjeve që ne i trajtojmë duhet bëhet edhe më shumë, të ngritet vedia në mënyrë që këto smundje pastaj ne ti zbulojmë, ti detektojmë sa më herët dhe pastaj ta bëjmë trajtimin sa më mirë. E cekët që është një rritje 2-3% e vetëdijsimit të popullatës, apo ndodh kjo me qenë se e shohim një rritje të numrit të prekurve nga ky lloj kancerit? Po, ne këto do të këtë 2-3% e tham në atë formën empirike do të sepse numri i rasteve me kancer në anën tjetër ka ngritje do të nga viti në vit, gati deri 4-5% shkon nga viti në vit, numri i rasteve të reja që zbulohen. Këtë vit në Kosovë, shkaku edhe i pandemis, kemi një ullje të këti numrit për rezultat i mungesës ose vonimit të procedurave të ndryshme diagnostikuse dhe operative ose kirurgjikale, kur pacientve jo shtyr ose jo shtvonu për një kotë caktuar shkaku i rezikut nga pandemia, dhe kjo ka bërë që dhe në këto momente kër ne flasim, një numër pak me i vogël i femrave në krasim e vitin e kaluar janë diagnostifikuar me kancer gjirit, po kjo nuk do të thotë që është reale, pasi që smundja është e ne, është e populata jonë, dhe ajo do të është evidente dhe me gjurmim të saj, ajo duhet të zbulohet dhe është në do të këto, që të mështë 2-3 muajt e fundit, kemi pak një ngritje prap të atyre rasteve të femrave që kanë kancer gjirit dhe cilët lemrohen klinikën tonë për trajtim. Qka duhet din mas pari, si të mështë gjinia femrore, cilat janë më shumë të rezikuara nga këllë i kancerit, kur flasim për vetdije, qka duhet të din ato për këtë smundje, për vetën e tëre? Atër gjdo qytetari Kosovës, si të mështë nëse bëhet fjalë për botën femrore, duhet kemë parasysh se smundjet e gjirit, ose tumoret malin të gjirit janë tumoret më të shpesht në gjithë botën, si të mështë e gratë, dhe normalisht ndryshimet të ndryshme që mund t'i shofi në gjij, si do mos pas moshës 40 vjeqare, për kjo nuk do të 40 vjetë, për kjo smundjet e gjirit nuk kanë moshë, mund t'lemrone edhe të femra shumë të reja, do të prej moshës 17 vjeqare dhe të moshat e shtyre. Të lemrone të mjeku nëse vrenë qëfar do të ndryshimi në gjirin e ty cili nuk ka qenë më heret prezent. Qovë duke fillu prej një ndryshimi të lëkurës, ngjyrës e lëkurës e gjirit, ndryshim në majën e gjirit, ose ndryshim në forcin e gjirit, në madhësin e gjirit, ndo një rjedje, ndo një sekrecion jo normal nga gjiri, apo ndo një dhimbje jo e zakont, e cila mund të lajmërohet, ose në ndo një rëngji, ose në krah, dhe të lajmërohet me njëherë të mjeku familjar, në mënyrë që pastaj, me qënës është halka par, e kontaktit me mjeku dhe pastaj të vazhdojnë, të agjurmojnë atë problematik, deri sa të vinë deri në fund, deri të një diagnostikim korekt, edhe të një diagnostikim sa më i hershëm mundësisht i smundjes, në mënyrë që edhe trajtimin të kemi më të letë, po edhe ajo femër e cila e zbulon atë smundje në stadin e hershëm, edhe prognoza saj është shumë më mirë dhe jetëgjatësia saj është shumë më madhe. Cilat janë ato më të rezikuara të themi ndaj kësaj smundje? Do të ndaj smundje të gjirit, gjitha janë të rezikuar, po thuaj se njëjtë ka përjashtime, do të femrat cilët kanë anamnezë pozitive familjare, për shembull ato që kanë familje dikon smund prej smundjeve malinje, nuk do të gjirit, po mundën edhe organeve tjera, po specifikisht nëse është për shembull një femër e cila i ka një moshë caktuar dhe ka qikat, do të vajzat e veta,
në një 25 vjet, 30 vjet, ato mund të kenë predispozit për këto sëmundje, nuk do të thotë, por mund të kenë risku pak më të lartë. Pastaj risku më I lartë është ato femra të cilët kanë përdorë kontraceptiv, ato femra të cilët janë martu vonë dhe kanë pas më pak fëmijë dhe ka dhëna se edhe ato femra të cilat nuk I mbajnë një kohë në fëmijët në gjirë, gjiri tyre është më I ndihshëm dhe gjiri tyre mund të nështohet ndryshimeve më shumë dhe ndryshimeve të cilat që lizat me kohë pastaj mund të pësojnë ndonjë transformim I cili mund të sjellë sunje malinje e gjirit. Ok, kur po flasim për shenja të kancerit të gjirit, a do të thotë që janë vetëm shenja lokale, apo mund të ketë ndryshime të... Zakonisht shumica femra lemron me këto ndryshime do të në gjirit, kur kanë pengesa evidente, kur do të nuk mund të adurojnë atë problem të cilin e kanë në gjirit, por që lidhët edhe me ndërgjecim, të thashun do 2-3% dhe të ka femra të cilat lemron edhe me ndonjë simptom shumë të hershëm të smundjes, ose një diskomfort, ose ndonjë informacion cilin rastisht e ka palpu vetë në gjirë, ose që ka bërë ndonjë ekzaminim të gjirit, qoftë ultrazë, qoftë mamiografi, pa ndonjë shenjë dhe kanë zbulu aty se ka një formacion I cili është I vogël, për I cili du të ekzaminohet më shumë dhe pasaj vje dhe tek diagnoza e sakt e smundjes, ose zbuluot smundja herët, trajtohet në forma që ne I trajtojmë do të në ato halkat tona trajtimit, dhe nëse smundja është shumë hershme, atërë jetë gjatësia shumë e madhe. Pra nuk do të të që të ka simptome vetëm gji. Për fatë keqë në akoma kemi dhe vazhdojmë të kemi në Kosovë, po dhe vendet tjera të rajonit që ne smundjet e gjinit I zbulojmë në sadër shumë të avansume, ose kur një femër lajmërohet me një problem krejt tjetër, largë gjirit, dhe problemi është evident që është gjimë për gjirin një farforme e ka masku, për shembull ka probleme me maramendje, ka vjellje, ose ka probleme me tretje të ushqimit dhe shumë rrath, ose ka probleme me lëvizje, ka dhimbje në përkocka, do të mjekohet një kohë gjatë të ortopedi, për shkak të një dhimbje në shpinë, kurriz ose në këmbë, dhe ne me ekzaminime, me metoda ndryshme dhe diagnostikuse, vim dhe shojmë se ato ndryshime mund të jenë metastaza nga kanceri I gjirit, pas diagnostikimit histopatologjik, por në bazë të imazhërisë mund të shohim që ka ndonjë problem tjetër dhe pastaj duke vlerësu krejt komplet, duke analizu trupin, gjejmë dhe mund të vim detë një sëmundje e cila është do të sëmundje e gjirit, e cila ka metastazu dhe për fatë keqë pastaj është në fazë shumë të... A kur të themi, në stadin e 4 sëmundje, sëmundje është shumë avansume dhe problemet në mjekimin asaj sëmundje është shumë të mëdha. Do të qoftë për pacientin, qoftë për format e trajtimit, qoftë për kostën e trajtimit dhe do të normalisht ajo kërkon një sfidë shumë të madhe dhe një qasje shumë agresive, mënyrë që smundja të futet deri diku sa mundet në kontrol. Doktor, po më intereson, a ka raste kur jemi në një fazë shumë të vonshme të zhvillimit të kancerit, po që nuk ka jap të pacientit në një simptomë? Do të kur është smundje vonshme, zakonisht jep simptome dhe simptomet janë, nëse është fjala për tumorit të gjirit, veç I përmenda, do të më varsin shpej lokalizimit ku ajo smundje shkon, jep edhe shenjat nga ato organe, por të ndjë një person, të ndjë një femër në këtë rast, mund të ketë ndjë një dopsim jo normal, humbje peshe, prapë jo them do të dhimbje në përkocka, ndjë një ajtje të krahut, probleme me tretje të ushqimit, probleme të ndryshme në të pamur, për shembull, nëse smundja shkon në tru, maramendje, humbje drejtpërshimit e kështu me radhë, kur janë forma të avansuara të smundjes të cilat, për fat keq, në Kosovë akoma ekzistojnë dhe akoma jo vetëm në që lajmërohen do të personat që kanë një emancipim më të ultë, po edhe të personat tjerë cilat kanë një nivel superior të edukimit, të shkolluar dhe për fat keq, një farë forme neglizhojnë këtë problematik dhe lajmëron të mjeku vonë, kur edhe smundja është e përparuar. Do të thëtë, është shumë e rëndësi të kushtojmë vëmendje, gjdo simptome, gjdo ndryshime në fizikon tonë, në trupin tonë? Pa tjetër, do të qarë të ndryshimi I cili lajmërojt I ri me një pas moshës 20 vjeqare, dhe cilën nuk e kemi pas më heret, ne duhet të avlerësojmë, duhet të vlerësojmë deri në fund, të gjurmojmë dhe të vim të jetë një diagnostifikim korekt, në njërë që edhe mjekimi pasaj të jetë korekt. Këto probleme ekzistojnë në gjithë botën, kanë me ekzistuar edhe ne, ne përpiqemi që vazhdimisht do të jo vetëm ne si mjek profesionistit e trajtojmë këtë smundje, po në përgjësi do të edhe shoqatat e ndryshme cilat shoqatat laike dhe profesionale cilat meren me
smurët me kancer të gjirit në këtë rast, që në forma ndryshme përmes organizimit të seminarëve ndryshme, përmes mjetëve ndryshme të informimit, që të informojnë se cilin qytetar, se cilin person i cili vuan nga ndonjë problem, të mos hezitoj dhe të lajmërohet shumë herët të mjeku, të lajmërohet më njëherë mundësisht të mjeku, dhe pastaj të diagnostikohet sa më herët, në mënyrë që edhe mjekimi të jetë i mirë. Definitivisht, po do të thotë kjo që të prisim çdo herë simptoma për të shkuar në kontroll, sidomos ku flasim. Po, për fat keq, më thashë më herët se zakonisht ne lajmërohen veç kur kanë simptoma, do të kur ato janë të padurueshme dhe kur nuk ka zgjidhje tjetër, pasi që i maskojnë, do të e neglizhojnë dhe mendojnë se është ndonjë problematikë e cila ka ardhur, si një rezultati ndonjë lëndimi ose aktiviteti më sforcimi fizik ose lëndimi të mëhershëm gjatë fëmijërisë kështu me radhë, por të cilët realisht nuk përkojnë me gjendjen reale dhe pastaj problemet tjera veç përzistojnë dhe problemet tjera në zbulim smundjes janë më të mëdha, normalisht pastaj edhe kjo ndikon edhe në mjekimin e saj. Në çfarë periudha është e preferueshme pas cilës mosh të shkohet, të kontrollohet? Zakonisht do të moshat që kanë nevojë me bëni një kontroll rutinor të xhirit, dhe viteve të fundit ka qenë mosha 40 vjeçare, mirë po tash kohëve të fundit, gati 2 vite ka që shoqatat onkologëve dhe radiologëve do nga Barbota rekomandojnë që mosha adekuate për një mamografi normale ose një ultrazë normal rutinor është 50 vjeçare. Do të deri në 50 vjet ose pas moshës 50 vjeçare një femër duhet të bëjë një ekzaminim rutinor të gjirit dhe të konstatoj se ka një gjendje normale ose nuk ka ndryshime normale, ndryshime patologjike në gjit të cilat pastaj nuk do ta rrezikonin shëndetin e saj. Dhe ky ekzaminim i cili është bëhet edhe në spitalet publike dhe i cili është falë, nuk kushton fare, do të është shumë i domosdoshëm dhe shumë adekuat për zbulimin e hershëm të smundjeve të gjirit dhe normalisht pastaj edhe në përkthehet në jetëgjatësi të femrës. Definitivisht, sa është i rëndësishëm aktiviteti fizik në këtë rast? E atër të smundit malinisht është, po, është një e vërtet se kur faktorët gati nuk dihen, mi po një prej faktorët cilët kohëve të fundit, e si të mos të 10 vite të fundit, ka rol, do shta temi edhe rol shumë të rëndësishëm në qfaqin e këtyre smundje malinje, por edhe smundje tjera në përgjithësi të trupit tonë, është realisht do të edhe mos aktiviteti fizik ose stili jetës, pasi që ne do të ashtë një kod gjatë e qëndrojmë ullur dhe nuk krymë aktiviteti fizike, nuk bëjmë do të ushtrime dhe aktivitet fizik nuk do të dhe shtecësh, po të bësh aktivitet fizik dikun 10-15 minuta të djersitësh, dhe do të në atë mënyrë që të largojmë disa substanca toksike ose radikale lira cilët ne në trupin tonë krijohen, dhe në atë mënyrë ne pastaj të mbrohemi prej veprimeve toksike të këtyre kemikaleve që në këtë rast ato mund të jenë dhe të kenë pasoja në gji, po nuk do të thotë vetëm gji, po mund të kenë pasoja edhe në organet tjera, në qfaqin ose në nëzitjen e këtyre ndryshimeve të cilat në kombinim me faktoret e brendshme pastaj të sjellin dhe smundjet malinje. E të këtë marrët shumë mirë prej të rëzikuarve mund të jenë edhe ata që kanë histori familjare në ratë tyre që i kanë pas të përprekur nga kanceri i gjirit, po nëse veç në natyre ka pas një histori jo të mirë fund në përfundim e këtë kancer, nuk do të thotë që edhe fëmijët e tyre kisha pas që edhe një këshime. Absolutisht. Ja, sigurisht edhe gjendja psiqike duan një rol shumë të rëndësishëm. Nëse ndonjë non e ka pas do të smundje malinje të gjirit dhe nuk e ka mbijetu atë, nuk do të thotë që vajzat e saja do të kenë atë problematik, po gjithsesi do të kemi kujdes pak më shtuar, pasi që risku mund të jetë më i lartë, por nuk do të thotë që do të smuhen nga smundja e gjirit ose ndonjë smundje tjetër, por normalisht duhet të bëhen të shkojnë më herët te mjeku, të bëjnë kontrolla rutinë dhe sot ka dhe metoda tjera, ekzaminime, edhe analiza, edhe gjenetike, testohen do të sa janë barës në do një prej gjeneve cilët mund të sjedin mutacionën në gjithë, në këtë njërë ti paraprin gjanave që sa më herët edhe në selemrod në një ndryshim kjo smundje të gjendet më herët edhe pastaj të mjekohet më herët. Definitivisht, doktor, për dirisa i bënë uftes një farë formë gjithë atyre që ti bëjnë kontrolat e regullta edhe pse nuk kanë ndonjë simptom, ndonjë shenjë,
thatë se mund të vinë edhe pa pagesë në spitalin publik. Të flasim pak për reportin e onkologjisë, ku dhe jeni vetë shefi reportit. Pe bëj këtë pytje se kom dëgju fjallë, jarë zakonisht mira për doktorin, edhe po du mi ju falenderu publikisht, mi ju përgëzu për punën që bani. Fëndi shumë, ne punojmë aty dhe gjatë gjithë kohës, edhe bëjmë një punë me shumë përkushtim, edhe gati 10 vite që klinika onkologjisë ofron shërbimet onkologjike në njërë shumë profesionale, do të gjitha tumoreve solid të personat adultet, deri në moshat të shtyra, dhe bënë në mënyrë shumë profesionale dhe duke i adoptu dhe duke i përdorë ato guidelinesat të cilet janë ndërkomtarisht të pranum dhe me gjitha sfida dhe me gjitha problemet e përditshme që ne i kemi duke fillu prej furnizimit edhe me ilaçe, furnizimit e me do të pajisjeve adekuate për mjekim me reze e shtu më radhë, ne ditas ja kemi ndalë në banëmi, po nuk kemi të knashën me këte, sepse dojmë të bëjmë edhe më të mirë, do të ngrisim edhe kapacitetet, do të ofrojmë edhe shërbime edhe ma adekuate, më korekte, me tretman ilaçe edhe më të reja, cilët vazhdimisht do të për ditë ato ndrojnë dhe kjo ka bërë që edhe këta pacientët cilët më herët do të viteve 70-80-a, nuk e kanë pas një gjatësi të madhe. Ditët sotit, do të një pacientë cili diagnostikohet me kancer dhe cili trajtohet adekuat, korekt, dhe nëse ka fat që të ketë dhe të zbulojmë më herët, sadin e më hershëm të smundjes, mund të jetoj normalisht të kretë persona tjerë, një kohë gjatë, të jetë këtheta do të vendë shëshërisë, familjes, të kryjë punët të përdiqme, që ne gjithë do ditë ashtu shofim pacientë, cilët i kemi bo dhe miqë, dhe cilët vazhden jetën kretësisht normal dhe pas një problem. Është një lidhje e pacientit me doktorin, sidomos mas kalimit e një sëmundje shumë të rënd, është një punë shumë ndjeshme që e bëni aty doktorin? Po, ajo ka kërëdot një pacient cilët ne i trajtojmë, është në vërtet si jenë pak më të veçantë, pasi që vetë sëmundja është e tilë, dhe pas të kalimit të fazës intenzive të mjekimit, pacient pas taj ka një farë lidhë shmërije pak më të madhe me mjekun e vetë i cili i trajtonë, dhe bëdot një farë forme si pjese e jotja, edhe normalisht kjo ndikon aspektin psikologjik shumë të mirë të pacientin, sidomos të ata cilët edhe gëzojnë shumë detë mirë dhe pas taj i vazhdojnë jetën normalisht. Definitivisht, doktor, të falënderit shumë që e gjetë sot kohën dhe i ndave me njëve këto informacionin. Ishte klasi, me shumë klasi vim këtu dhe shpresojmë që sa ma pak të kemi rastet tila dhe do të vedia jonë të ngritet akoma më shumë dhe ne të shkojmë të mjeku, të mos ezitojmë të shkojmë të mjeku, për të shkojmë të mjeku dhe të gjejmë problemin që halën që fare kemi dhe pas taj ta kemi një shëndet më të mirë. Definitivisht, falënderit shumë. Falënderit ju. Mirë, po fasha zëtën, fa. Këtë jenë aknozë, të e këshirë nezën e legonë, jasha një cëtë që në kështë pas marë mallim i, po. E atë kongë, që sa e këna kënu atë kongë me lydën. Ajo delke anë e i gardë, e veke, ho, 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 unë e fikë në e vizha, ho, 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 të ndrëj natë për natë, dhe s'te harroj që koltra. E pas ka në mësafirë të mirë, sot valohi. Po dofë ka me këqyrë. Qeqë, hape zemrë në shpirtë, se më mbyti mali, kam dy, nështë edhe shumë pak, nështë edhe so shumë, jo vekë, së kjo. Hape zemrë në shpirt, se më mbyti, a mo shishet kushti e qelë, shishet kushti e qelë, shishet kushti e qelë. Që shia e mira e do? Që se buna hozër. A petë që shtu vona? A pja njësa, ha, qka? Që thjetu malon hala kam këtu. U do është edhe shishet mirë opa. Që e tu kënu? Kur gjak e shtu e kënu gonë, për dhe në... A të fëqenjë e visionja e pe, për vazhdoj. Në kështë marë malim i patë. Ku janë kombre në hupë, që i thash lydë, zajtë. Sjën hupë, vala, jo sjën hupë. Po, për si këmë po matë. Spo këmë në hesë, kur hesë, më gjithë pas morë malë i koltër, që thash lydë, thash, ku na këthej koltëra në 2000 qatë herë, u pat me lydën, adhe u këqërshëm ka pak për i gardhin nga rna me lupë. Apo këpëtë syrë sa... Me qëtë konga? Po, e... Që so mirë mërë që para... Po, mërë mësë të ju, në këta janë me dhe dhëtë mja vli edhe një këmishë edhe një një pëstën po valo. Që, nebre ta fjarë se mdokët veç që i të rajtë. Ja, shëzëtë jo, gonën e njëzini këna ngu e
Shto, a dhe që përmenë që dim atë kongë. E që aja njësë diçka shishet, kusht t'i qedë në shto, ashtë në pak, a t'u përzi diçka? Po be mu përzi se që kjo që kjo po më interesën, se një natë e kishë lonë lyda alarmë, në dytë natës, bëbë shishet, kusht t'i qelë, bëjke njëllë, thash, oj lytë, shishet, kusht t'i qelë, oj lytë, thash, kusht ka lypë i qelë, do shishet, di kusht t'i Po thash mos po lyp qelë s'qishës, thash qu lypë. Jo, preta fjarë mos të të, se veç kongë është kjo. Po që është një... A ke qaj sëndvici oti që atë që e posh? Po që të ashtë të kalëzaj që apunë a sëndvici, se që kjo që është mi lëndo alarma mu kolëtër. Mi lëndo alarma të këqi. Se po thu? Po, se që është njëherë pisha raki, jem fishleshin zërt. Po pisha tinza, ja bëke, a je të pi, jesë që më të pi. A je të pi valoj, ljudës që më të pi, ja bëshë. Edhe, në fishleshin zërt, Tu qo, dhe shku shumë të të fishlu e lydë, dhe ashtë ti qo në lëvaq, dhe ashtë ta mësë, dhe o, ty, tha moshkni, dhe në të të bëtha lejë rakin, edhe se kom asimo. Vesh për shta? Po, se më s'ta markua në kolë. Ngom, ngom se... Shka e sandviqe? E kom një problem të malë, i kom vesh një 15 cent, tja që i krye ministri dhe bëkë. Se? Vesh edhe një gjysë që kishtë. A, për to është sandviqe? Po, sandviqe për to është. Po, qa që hadrikon, krye ministri. Po, matë mire në kemo. Ha mërë për vetin gju, për vetin li kryeministri. Ko është vetën e lopa buk, kryeministrin se lopa buk. Që me 15 cent kryeministri shuk t'i qarrës. Po valoj se orgjin e lete ko janë hozantë. E misafirin tjetër e zbuluat vetë, të Shqipe Abozi, me kongën ma të rejtë që ka dojnë Shqipe Mirësirë dhe... Mirësi u gjeta, falim deri. Êshtë nacinë pas në emision i vendosë të temë. Më në fond. Më në fond. Urime ma spari për kongën. Falim deri shumë. Flasim pak për realizimin, për tekstin, për kompozitin. Po, kongën ma ka punu Afri Macula, tekstin e ka Bovalja, bashkëshortja e Afrimit. Edhe ka marrë produksioni Eurolindi, është i rapor që kam bashkëpunu me Afri Macullën për një kongë, po jëmë do shumë e knashtë. Afrimi me bashkëshortën kanë qenë shumë aktive në këtë kujë, kom pasë emision para njove, bësa thash, hajde një mund emision së kush po vjen Afri Macullëa, Valerina. Po, Valerina, shumë të mirë, edhe si qiftë shumë të mirë, edhe ma kanë bo një pritje tjash zakonshme, kur kom shku në shpinë e tyne dhe në studio që kemi punu kongën, Kështu që jem dosh shumë e knashtë, se zdo me thonë me ta bu veç kongën, me kry punën e vetë dhe mësme të pritë mirë, mësme uni komat, po jënë ka qenë diçka e kompletume. E kompletume, videoklipin, kush realizoj është? Art Video Gjilanit, i Liri, ata e kanë punu videoklipin, një videoklip i tjesht, i lezet shumë, edhe ashtu kështu në jëmë tip që nuk du shumë senet e ngarkume, kom qef me undëgju konga, jo veç me u po klipi, Po mirë, po besoj që mirë ka të. Jedhe një tip që i shkon baladav shumë, se kjo? Nuk e di, Kaltrin, baladat i du shumë edhe kongët e vjetra i du shumë. Tjera t'i kënoj se e lypë veni. Për ndryshe, për qefin tem, kisha me kënu veç kongët vjetra, Shqipëris mesme edhe balada. Dhe vetër, që si ishen komentet po më interesan me qenë se ka kalu ko, keni pushu gjatë pandemisë, si dhe mësë, po besoj i ka morë mollin njerës për kongën. Po, kom pas komente shumë të mira, kom pas fjallë shumë të mira, edhe prej kolegve dhe prej shoqnisë dhe prej fansave, prej gjithve, e kanë mirë pritë, se unë jam të pak që nuk punoj shumë shpesh, e kësaj heri i ka ro pak si ma shpesh. Edhe ato të ju falemderu Afri Macullës, se bes garantë se kësha bo ka shpejt një kongë tjetër dhe një videoklip, për arsye se unë në shkurt dikon, veç e kom pas lansu një kongë dhe një videoklip me produksionin Arbonit Gjilanit, po Afrimi ma ofroj edhe ish kongë shumë e mirë dhe nuk mujta me refuzu. E pse po thu nuk jom tip që lansoj shumë shpesh, kur në dina që edhe bashortin e ki muzikant? Po, nuk e di, kom qef në shta që thujmë rale për malë. Jo, se po janë edhe gjirimet e vitit ri, edhe në gjirime kom si shprehi ka një vit nuk marë pjesë heqë, se thëmë ne të pushojmë pak njerëzit, mos t'ja ullodhim sytë, mos t'ja ullodhim trunin, mjë dhëmë pak hapsirë edhe këngtarve të ri, mos me me dvish në atë u bo kongë, trive mos me ju hapsirë, nështë është që kjo metoda jam e punës, për mu më pëlqenë, kështu nina komët, Po thu rale për mall, po ju rale për mall në Parahindje, mësuar me kohë. E, në Parahindje, jo. Jarë zakonisht aktive është Shqipe. E, jo, në Parahindje, jo, shqyqër zotit, falim derit gjithve që nësë gjithin, kom bajagi kërkesa të mjaftushme, edhe po
Po besoj që kalojna mirë për derisa na zgjidhin. Sa ka qenë për ty e vështirë shipe me qenë, mos them çdo aheng, po je kun bagje aktive, kur e dim se je nane dy vajzave, sigurisht ka qenë një farë vështërsi e fillimet, sidomos ku kanë qenë vajzat më të vogla. Ti Kaltrina i ki fëmijët vetë, edhe ti ki dy vajza. Pra ndaj po të pës. Unë fatmirësisht, unë i kam prind që më kanë ndihmu jashtëzakonisht shumë. Motrat, domethënë, mos të kishin me qenë prind e mi dhe motrat, sepse vjerit i kum pas pak më në mosh, edhe nuk kom dashtë mi ngarku shumë. Për ndryshe dhe aty kur kom pas nevojnë a i herë, i kom qu ma shumë për më uknaqë ata jo me mikëshyrë fëmit. Për ndryshë, prind i kom matri, motrat i kom pasë edhe jën kujdes për fëmit që s'ja kom bajt gajlen asni herë, edhe mu i me thonë lirës që nuk më ka pengu absolut në punë. I kom lënë si kur me qenë vetë. Po, sot po, pa tjetër që më shpërblejet. Vajzat ti ndëgjojnë kongë, ta shenë e më të mdoja në mosh i këto? Po, marrë dhe këshila prej vajzave. Po, të madhen e kemi në Gjermani, ka studiu atje mjekësin, tash është e punësume me një spital në Stuttgart, e vogla dhe ajo po vazhdojnë me mjekësi, se prind me muzike, fmit me mjekësi. Wow, andodhë kjo. Të kondërtën, për më smi i fut, krejt fmit me muzikë, kemi dasht pak, po shi që zotit edhe ato e kanë dasht vetë, ju me imponim. Pra ndaj, po du me dollë. Me këndu, këndojnë shumë mirë. E kanë zonin e mi. Shumë, po nështë ta menimi e me dhe agronit ka qenë mi ju metë si hobi, ju me i metë me profesion si korona agroni që kemi, do me thonë, nësë kemi profesion tjetër, kemi vëqë muziken, është pak e lodhshme për punë të familjes, për punë të fëmive, gjithë mon jenë munges, si të festave, fëmit nuk isha shumë të urit, po shqyqër vajzat e kanë zgjedhë profesionin tjetër. Edhe që në kanë dy motra, pas kanë njëra tjetër një farë forme, e kanë kalu pak më letë këto situata. Po, e madhja ka përfundu teknike dhëmbe dhe motore përgjithshme, Aldina e vogla është teknike laborante. Sa mirë. Shtu që kur do që bojnë dhe që ka me bo bashkë. A keni vendu në dhe njëherë me bojnë dhe një bashkëpërim e që se thua e kanë një zonë? Me të thonë drejtën... A i kanë gjanë anë besëm që ma kalojnë. E vogla, jo, me Shqip, ma shumë anglisht, është 18 vjetë, ka tjetër bot krejt, e madhja i kënën këngët e Shqipëris në mes me që unë rëqetë në kërën dhe gjëj, po jo, nuk kam me ndu me bo bashkëpunim. Nuk i dije tjetës, nështë taune kur të plakna, më fërojnë ato. Një lojndi me pa kur lodhët të Shqipja, se i ramësu Shqipën, në vetë jonë kom prezente me një hang familjar, një zo fantastik dhe një farë energjie. Po, kemi pas kalu shumë njërë. Êshtë një lodhje, Shqipe. Nuk është letë dhe me pas atë zo, me lëshu atë zo, me këndu. A beson Kaltrina se kanë shumë herë për meni këto, thëm që ma shumë lodhëna në gjirime, veç kemi milujt buzë kur dalim aty në gjirim, ma shumë lodhëna që aty, se që shkojme një dasë, mëse pa morë parasysh mëramja që do që tjetë, që kom e këmu live. Se ndosja. Se di knaqëna, se edhe për veti u shqena shpirtnisht, njëna shumë mirë, kur të zgjedhë një familjet të dënë, të respektonë, do më thonë ajo është, ka vlerë shumë madhe, edhe nuk lodhëna absolut. Për kundra zi knaqëna shumë. Kur t'jena atë lodhja, keni pushu këtë vetë, mi aftu shumë, po besaj, që shka ndiku pandemija të jo? Te unë personalisht mirë shumë. Se pushu? Vajzën e madhe, zuni këtu pandemija se ishëm pushim. Fatmirësisht. Edhe i ka ra me nejtë dy mujtit edhe kemi shiju maksimalisht. Kështu që nuk om ka pengu. Për jashtim punës që na kanë dëmtu, po nuk na kanë dëmtu vesh neve, kjo është në krejt botën, kështu që do të me u pajtu, nëse sështë vesh për muhe për ty, do të me u pajtu. Sigur është në rëndësie, gjithë dhe recekom, është shëndetin të kemi. Shëndetin e kemi pas gjithë dhe me familje, me rrethin e ngushtë dhe gjanë. S'keni pas probleme. Ata që i kanë hub dashurit e vetë, i shprejnë ngushtime, po që ka me bo, kjo është. Se kemi paramendu, po ja që ndodhe. Bësa ju këngëtar të kene datat e saktuara shumë më herët, që ka ndodhë me ato data Shqipe? Tash, disa data i kanë shty për vitin e ri, para vitit ri që është një sezon dimrore, i kanë shty disa data për vitin e ri, disa i kanë shty për vitin e ardhshëm, disa i kanë anullu krejt, po fatmirësisht kemi hasë me njerës shumë të mirë,
edhe na kanë kuptu shumë mirë. Se na, kur i marim datat, gjithmonë e marim edhe kaparën. Kaparja kete din që mirët për një loj sigurie që nëse dënë me ndryshu veç pe i qefi dikush datën, nuk ti nuk damtohesh, nuk normal. E hup ditën. Po, jo, kemi pas shumë mirë kuptim. Qa ka ndonë me kopare, ta është dhona direkt. Po, jo, ndonë për të tregoj direkt që asë nuk na i kanë lyp, asë nuk i kemi këthy. Kërkush për kundra zi na kanë thirë edhe na kanë thonë që nëse na i herë kemi me bo na i dasëm, a munë me logarit njuve, i kumë thonë për 10 vjetë besëj që kom e mojtë. O, sa mirë. Që ta kështu që veç më lajmëron maheret, ajo mbetet e njejtë atë e onë, nuk kemi pas problem. Shumë mirë, po tash planet, shqipe, për... Kam fillu gjirimet e vitit 3? Po tash kemi fillu me përgaditje pak aty këtu. Halo, s'ka diçka definitive, po ka pak, së mësë me konkret shkëputër. Të shujan, ako ma kongë, nuk i planet tjera, diçka? Jo, me bo diçka temën njëherë për njëherë jo, se sa ka dalë konga, mësë me mbyt vetë kongët. Po, për Gurbeqar, ju ka ra, sigurisht edhe atje me performu lërë Kosovës, sa të merë mali, me vizitu qytetet, ndryshmet e vërës. Me të ndrejtën, ka morë mali shumë valoj me dalë pak, edhe me shetitë, jemi pësu keqë. Bash. Po, jemi pajtu kaltrinë skina që me bo. Shqipe, të falenderoj shumë për kohën që e gjetë e sot me nda me njëve këtë bised, ishte knaci. Falim derit edhe juve, knaci ashtë edhe imja. Nëse ka mundësi për fund, po shijet sigurisht kjo gitare që e kena në dalje, kemi disa artist është durime me gitare, edhe një këngëtar cilin kemi pas pas Shqipës në emision, masi e kena veç durime këto me gitare, kisha pas që e me ndëgju një performans shkurt prej tesë dhe ka marë mali. Me knasi. Hajde, durim. Po du me falim dëru edhe durimin, që është tjera parë që po takuemi bashkë, po një muzicijan shumë i mirë edhe një pjesë shkurt për kaltrinën edhe gjithë teleshikusit. Si shte hera parë që më tratove, si shte hera parë që më lëndove, por kjo do t'jetë hera fundit që dhimbje më shkaktove. Si shte hera parë që më tratove, si shte hera parë që më lëndove, për kjo do t'jetë hera fundit që dhimbje më shkaktove. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe juve. Është Rezorta Bojagjiu, shqiptarja e cila ka marrë pjesë në The Kids, The Voice Kids pali në Gjermani, ka shku dhe në gjysmë finale. Po. Mirë se erdhe. Faleminderit shumë për ftesën. Është kënaqësi për mua më ju pas sot këtu në studio, meqenëse nuk jetoni në Kosovë. Jo, jetoj në Zvicër. Në Zvicër, po. Ke marrë pjesë vitin e kaluar në Rezort? Në The Voice Kids. Po. Edhe, po, ku mri dhe në gjysmë finale. Qështë kanë qenë reagime, qështë je emocionu me qenë se... Jam kanë shumë emocionu me, ma kanë që më një ftesë, se une kurse këmë ditë për Voice Kids, nëse kam e ardhë kitë vjetë. Ama tani na kanë që një me një ftesë, se na kanë gjithë videon prej Island Got Talent, se jam kanë në Island, se ku marë pjesë, edhe ma kanë gjithë atë video, edhe më kanë ftue me ardhë, edhe... Je shku dhe në gjithë në finale, po sigurisht sunimi vetë ka qenë finalja. Po. Qka ndodhe, si pas te, nuk... Pas ato, ata, unë e kum pas koqin tem Lena. Ajo i zgjith ke i ka to shumë ato fmi të vogël, se kanë kënu. Mas mirë te, i ka to shumë mirë fmi të vogël, se ata s'kan dit me kënu, e ma mirë aty në mi quet, të një botë si kur shoj ma. U kom pak on fera, mo... Oh, sa e mirë, sorole. Po, s'kua lidhe të më rëndësi zonin e ki fantastik. Po, je pjesë dhe një operës, nëse nuk gëtë. Po, jam në pjesë në operës jam kanë, e kom në Island, e ka e me më Baltus prau, është lule në Island, se është shumë e famë shumë. Kom marë pjesë, sepse une nuk e kom pas planin me kënu klasik, se kom pas planin, ama kur e ka gjithë babi im, se kum ditë edhe klasik, se babi me mama ime ka kujtu gjithë, a pop, ma mirë me pop, dele dhe e fiton zonin me pop.
Amo, mu më pëlqej ke edhe klasika, se kom pas kur plan, unë nuk ban plan. Më vjen mundor, si kur zoni ndor, edhe unë e bona, kum bë skejnë atyne, edhe ata më kanë akceptu për me hin në ato perë. Sa mira, mundesh me na këndu në të një kanë klasike pak? Po, muj, prej atët voice kitit muj. Okej. Nessun dorma, tu puoi principessa, nella tua fredda stanza, guardi le stelle che tremano d'amore e di speranza. Ma gjepsi! Wow, wow! Një talet jarë sa kohën shumë je dhe re me mosh. Po, sa? 16 vite. Të flenë shpirt më shumë kanga klasike, muzika klasike? Po, mund klasik ta shumë zemra më ka shku kretë në klasik. E kom pas gjithë me pop, a më tash unë ka arë mund klasik. Se une, që shmë gjenë mu kretë personë ka familia ime a diqka, une me plana nuk kam asni lidhe. Se une në Voice Kids këmë doshtë pop me kënu, Jennifer Hudson a Whitney Houston. Amo, unë ka dole asin e senja për me klasik, se me thabë mu familia ime, e pëse me klasikë më pëses po pa ishkur gjo? E une thamë, po mu plan, unë më mi plan nuk kam me bo me klasikën, amo i dhash një shans për klasik, edhe ka skur se pas këmë imaginu se ka dollë qështu e shumë e mame. Sa mirë. Po tash jenë përgatitje një kongës nëse? Po, jam përgatitje deri që tash me tre konga, dy se kam i bo që tash këtu në Kosovë, edhe një se këmë bo në Zvicar, edhe tash del me 27-ën. Okej, konga në Kosovë që kemi përgatit ka me qenë gjuhën Shqipe? Me një ka mu konë anglisht edhe me pak Shqip edhe ajo tjetër ka mu konë Shqip. Okej, e kam përgatit Armen Drejgjepa Gjishi dhe tekstin e ka shua Ida Baroku. Po. Njëkosisht nëse nuk ka bëhet dhe Yll Limani është pjesë këti projekti. Edhe Yll Limani, edhe Fation, aj, po. Qështu dok, ekipi, pritja? Shumë mirë, jam shuku kërënita dhe Yll Limani. E ka një zo fantastik? Shumë fanë se madhe jam. Se unë i ngoj këngë të veta, unë i ngoj. Armeni Gjepake që kërënita për herë parë, ja ku më njoftë emnin. Po, e kujtoa, kërë më thamë bu Bobi se ka me bëte këngë të aji, unë e më shukova, thashë mësje ka bëkongën edhe tunës një me edhe me atë limonin. U shukova edhe jam gëzu shumë. Sa mirë, me padorim unë e sidomos i presë këto kongë më lansu, me po qëfar projekti ka dollë, qëfar brumi ka dollë prej një zoni dhe një grop njerëzë që kam punu artista më jafë mëdhenjë në këtë kongë. Ku është e vetën të ardhme në rezort? Qësh po menoni? Ku është e vetën të ardhme në solo këndim? E para kërë mos me planifikur, si që unë që shtash, unë nuk baj plana. Amo, në mendje që shmë më shkon, kam qef për koncerte me pasi kërë një stadium. Si ju si në klub atë qështu që shkon, për në stadium. A dhe si Dua Lipa që shkon se madhe, ka dhe unë qef nuk kanë e madhe. Oke, rezort këtë video, na përrujna edhe për shpresoj që shumë shpejt kena mu krenua me ty që po krenua me Dua Lipën, Rita Orën e kome ta përdor këtë video që ke qenë të orën e mision. Po, falimderit. Falimderit shumë për kohën, dëshiroj suksese. Falimderit shumë edhe për ty. Veç një ha
herë ti mbylli sytë dhe të pushoj. As një herë për ne të dy mos të ndroj. Ne u deshtëm, u takuam rrugën e trishtimit. Ta shkush të tambaj peshën e kujtimit. Në këtë jetë të më shikosh vetëm si mi. Dhe nga unë kur të më takosh mos të kesh frikë. Ne u kthyem kundër vetes, kundër fatit. Tash kush do të mbaj peshën e më ta më shron, ajo të them, mos i beso. Në sy të shikon, të gënjen, mos i beso. Para Zotit, do t'iraj më katet për ne të dy. Unë lutem vetëm për ty. Jeta ma shron, ajo të them, mos i beso. Në sy të shikon, të gënjen, mos i beso. Para Zotit, do t'i marë më katët për ne të dy. Unë lutem, vetëm për ty. Unë lutem, vetëm për ty. Falinderit. Falinderit, Gjanër Gashi, durimi, falinderit, dërëm, gjërëm, kështë i dhënë, dërëm që i shëqërën artistat e rizdo erë. Edhe në karo shpesh mi pojnë për televizione. Gjanër, mirë se jërë dhe. Mirë se jërë dhe. Nasosën, se me njerë e lidha onë e Gjanerë dhe Nasosën. Je konë shpesh aktiv, Gjanerë, si të mësë në për emisionet të ndryshme, këto kote të fundit, sa për ndikon kjo njëtën tonde, në karierën tonde si artistiri? Normal, ju falemderona shumë juve, si televizionet moja, normal. Edhe po, kjo ndikon shumë, si do mos me punën tonë, profesionin tonë që bojna muzikë, në për neja, në për venë ndryshme, në për aengje, në për dasma, i kështë ja falim dëru këtëve, që më bënë iftesë në emision të qëve. Gjdoer, për një shkënaci, mi përkro artistat e Rizdoer e Ciko, se zakonisht kërkom në për emisione, pas taj familjarë t'i shohesh, është njëja i shohesh, shko një farë supporti i madhe, shikot e emisioni, falimderit juve që veni. Falimderit, prap, ju thonë falimderit, vjen mirë. Gjaner, sa e konë aktiv gjatë sa e kohës rrjetës sociale, ka pas pëllet artista që kanë hi live dhe kanë këndu? Po, puna ta shtështë, ma, kjo puna e pandemis që s'kena pas më ne as kur gjë. Puna e live-it, në përjetë, sidomos në Instagram, me thonë, gjdo natë jo, po gati se gjdo natë ju më konë live në Instagram, ose këmë bo diçka në shpe, e këmë qitë në Instagram, e këmë postu, e këmë lansu diçka. Këmë shumë interesantë, së s'kena pas më me qka më mirë. Me qka? Po, e këna të regu vetën. Komentët si ishen? Mirë, mira ishen. A, kesh kërkesa të vazhdushme? Po, kërkesa ka pas, të prit njerës më kur për të qomi, kur për vjenë, kur për bomi, po të ashtë të këshyrmi, kur për përfëndon më kjo puna e pandemisë. A, që sa vite jetë u mirë me muzikë, Gjanër? Puna e muzikës është kështë që këmë dojnë skenë si loj këngëtarës, edhe në fakt jam gitarës njëjtë si durimi, këmë përcelë e këngëtarë tjerë. Po, puna e skenës si këngëtarë kështë këmë dojnë që 2 vjetë. Se të ka ndryshu zoni edhe i ke pas që mund është me këndua, po? Jo, në fakt e kam të kry me shkollën e muzikës, shkollën e mesme e kam të kry me kantën, si sële këngëtarë. Në fakultet kom vazhdu si audio inxinjer, edhe e posh vetën që përdi qëllon me kënu. Jo, mirë po, dole adhone me kënu, pak i kom i adhone tregut,
Okej, okay, dëshirë suksese, mendon që është lehtë kjo rrugtim për të qenë I famshëm? Unë e kum pas pak si shtirë, se e kum pas shumë kolege dhe shëqni kështë. Apo vjen me në animu, me në përcjel, a ne këto një sumet ke mu ko për veti. Po dikur unë ala dhe I bona do kovera do që I kom të lansume. Mm-hmm. Edhe aty e pon, edhe e posh vetën mo që... Sa, kom mujtë me vrejt prej postimeve, ke pas lansume dhe kon në gjuën turke? Po, shumicën I kom pak... Po, edhe emri Gjana, nëse nuk ga bëj është emër turk, Gjana. Emër turk, po. Qëfar do me thonë një ko? Do me thonë një në ko Gjana, që shë dina ketë shpyrt. Shma kanë spjegu, I bjen si loj I emrit shpirtran, që është shqipran, shpirtran. Wow, vetëm në gjuhën turke. Në gjuhën turke, po. Apo na, kënë pra diçka turqish gjanë nërë masi me që emrin turke. E këndojna, e këndojna dhe bashkë. Më t'i s'kina në dëgju, më t'i s'kina në dëgju. E, apo? E lërin dhe bëjëtëm, solar kanë diritim, që qimi ko pardëm sen, Ellere verdi Çiçimi kopardın sen Ellere verdi Dağlar dağlar Kurban olam Yol ver geçen Sevdiğimi Son bir olsun Yakından gören Dağlar dağlar Sevdiğimi son bir olsun yakından gören Sevdiğimi son bir olsun yakından gören E, kuna qove, Gjanet, gjatë luftës e ngojshëm këtë kongë se ishim në Turqi edhe ka një tekst shumë preks është kongë e bërëshmanqës është një Këngëtar është edhe një artist, është edhe një njeri human që u konë... Një artist që nuk vdes kur. Kur, është. Puna e këti këngëtarit është e ngoj non-stop, më kemë në shpenë, ka cilëna e ngoj... Definitivisht. Po, a kemi ndu ndë njerë, Gjaner, me karierën tonë dhe në Turqi me fillu me... Pak është punë, pak fështirë është me të kërtu, diçka, po... Shumë atje. Ku menu diçka me shku me kry pak si shkollë, si diçka, si... Ku më pas me vazhdu, po meta... Meta Kosovë. Ani asë në Kosovë, nuk është keq, po me qenë se kje dhe për qefi, po besaj... Po, po, kam dhe familjes atje shumë në Turqi, edhe ku më pas me marë pjesë që është Voice of Turkey, ose së Turkey, e-mailat mi kanë këthy, Këm pas me shku, po është puna që kërë më kanë këtu e-mailën e dytë është Agjun Media, është... Po? Qatë kone kërë këmë konkuru, këmë pak si funi I konkursit edhe u mush numre. Aha, dhe t'kallon për herën tjetër? Po, për herën tjetër, po për herën tjetër më në s'këmë konkuru më heq e lash më atë punë. Kësë pandemija sigurisht pak I ka... Edhe... Meta. Cilat janë planet tjera, Gjaner? Jetu përgadim të një kongë? Planet, po, jëmë në bisedem, ku mi bo një dy kongë, të mija personale, kam edhe një bashkëpunim me një kolegë të emin Florian Thaqin, që e përshëndes shumë. Kisme, ta shumë, ta shë qysh pëdalin, qysh pi presin, po, do më thonë, dhe I fund sezonës dimrit, vish lansohen, po presme mu lansu me klepe me kitë. Gjaner, dëshëroj ty suksese dhe gjithë artista të ri, dorem fajnë diret që e shëqrove sot Gjanerin, kësha pas qef për fond, me përmbyllë emisionin me një kong live, nëse s'prish puna, regjia. Ta më puna. Shikos të doshër, fajnë diret shumë që qëndruat me neve sot në këtë ditë të djelju, dëshëroj një javë të mbarë dhe të qetë shihemi prapë në shtunën. Të flas E sho që nuk dëgjon Dhe asë një fjall që unë e them Dhe nuk e zgjas Dhëmbë t'i shtrëngoj dhe Përbohem Por blenda më dhem Prej kur të një Në
syta po është mashtrimen, e tili shë gjithmon. Dhe nuk e s'gjast, po I bje fundi për alës ton, është von. Më plase krejt, kur dy fjallë si plet njejt, pse s'di të trego shrejt, nuk e nevoj me mrejt. Nuk e kuptoj, pse e ndje këtë nevoj, trego ma donë baroj, kjo e malkuar loj. Më plase krejt, kur dy fjallë si plet njejt, pse s'di të trego shrejt, nuk e nevoj me mrejt. Nuk e kuptoj, pse e ndjej këtë nevoj, pse ngo ma do në baroj, kjo e malkuar loj. Të flas, e shoj që nuk dëgjon dhe as një fjall që on e thën. Dhe nuk e s'gjas, dhëmbë t'i shtrëngoj dhe përbohem, por mrenda më vem, prej kur të njëm. Në syta po është mashtrimen, e t'ili shë gjithmon. Tani e shë, po I bje fundi, për allës ton, është të von. Se krejt, kur dy fjallë si të njejt, pse si të preko shdejt, nuk e nevoj me mrejt. Nuk e kuptoj, pse e ndjej këtë nevoj, trego ma do në baroj, kjo e malkuar loj. Më plase krejt, kur dy fjallë si të njejt, pse si të preko shdejt, nuk e nevoj me mrejt.